Subjekte që do të marrin shërbime pranë qendrës kombëtare të biznesit do të mund të veprojnë vetëm online nëpërmjet platformës e-Albania. Ndryshimi është publikuar në konsultim publiku, theksohet se synimi është shërbimi më i shpejt, por edhe shmangja e radhëve. Ndryshime janë parashitur edhe në reduktimin e disa tarifave për bizneset, përfshirë këtu aplikimin pranë QGB-s për rezervimin e emrit, transferimin e emrit tek palet e treta, si dhe pagesën për korrigjimin e gabimeve. Një tjetër element është parashikuar edhe për mënyrën e lëshimit të certifikatave të regjistrimit, e cila do t'i depozitohet elektronikisht subjektit. Me anë të këtij ligji bëhen rregullime edhe sa i përket personave që lejohen të bëjnë aplikime për regjistrimin fillestar të personave juridik, formën e paraqitjes së dokumentave në aplikim, emërtimin e shoqërive tregtare, si dhe mënyrën e njoftimit të subjekteve për miratim. Duke qenë se procesi do të jetë elektronik, parashikohet edhe ruajtja të dhënave të subjekteve, të cilat do të jenë të dokumentuara pranë QKB-s.